si e vlerëson rolin e Titos në qashtjen përgjithësi shqiptare në Jugosllavi? Këtu mund të gjinën varianta. Tito ka qenë, si thot populli, kopil. Ai, kështu, pelivan, thot populli. Tito nuk e ka dash, nuk e ka dash, atë sërt, atë shqiptart, atë kërkënda e ka dash vetin. Mirë po momentin e caktume, kur ka pas nevoj për t'i dash Macedont, a i ka dash Macedont. Kur ka pas nevoj mi dash shqiptart, a i ka dash shqiptart. Kjo është mendimim, nuk do më thonë që është ashtu. Dhe Macedonin, Tito e krijoj Macedonin si Republikë Jugoslave. E ka kriju, për shkak tash të analizojmë Titon, se a ishe që punon në trunë mirë, nuk mund të ketë barazi, në qofë se ne nuk kemi edhe afërsisht, intelektualisht edhe fizikisht afërsisht barbar. E ku e alend, bak, po? Serbia e kishte krejt pjesën përndimore, lindore, të Jugoslavisë, duke përfshi edhe Maqedoninë. Hapi parë ka qenë me heqë Maqedoninë. Hapi dytë ka qenë Vojvodina Kosova, jo që nga ka dash neve. Do, por ne ju kemi dash ati për t'i kry punë të veta. Te ne egziston bindja që Tito i donë të shqiptartë. Tito i ka dash shqiptartë kur ju ka nevojitë. Se Tito ka qenë krye shtetit edhe para 66-shit. Në Rankovici Tito ka qenë kryetar. Po, a kur ju ka dash ati, ju ka ragu. Se heqa Rankovicit. Nuk ka qenë çështje e shqiptarëve. Ato kanë qenë çështje e fraksioneve mbrenda Komitetit Qendror të Jugosllavisë.